Policia Shkodrës ka arrestuar edhe personin e tret i cili akuzohet se ka qëlluar më armë zjarin bë një automjet në 26 shtatorin e këtiviti në Velipoj. Në pranga është dhën Kanto Vushmaci, 52 vjeç banuës në Velipoj, i cili është babaj dy vlezërve Edmond dhe Kristian Vushmaci, të arrestuar më parë. Policia në njëfnim për shtyp, të ekson në nëvim të operacionit Exit, ku kapën dhe arrestuan dy vlezërit, të bëhë mundur zbardhe anëgjarës së ndodhu në fshatin Malikolej, në Velipoj, është bërë i mundur kapja e personit të tret, babaj të dy vlezërve, pasi me datë 26 shtator, kanto Vushmaci në bashkëpunim e dy djemë të ti, Edmond dhe Kristian Vushmaci, dyshohet se kanë qëluar marmë zjarin drejtim të një furgoni, ku ndodhe i pasagjer, një 22 vjeqar, banuas në Velipoj, cili ka qenë objekt sulmi në këtë njarje, 52 vjeqari, ishte shpadhe në kërkim për veprën penale, vrasje në rethana cilësuese, ndaj dy ose më shumë personave mbetur në tentativë, dhe e në bashpunim dhe prodhim dhe mbajtje pale e armëve, municioneve luftarake dhe armëve të gjautë.